Αγίου. Ιου μπεκόφ και φίλοι και του προσθέτη σου, άτι, εμπίρι, εσύ τη σέιτ. Δε τα μπεκό ημ ζώτην. Εν φούντα, φαρεντερό υπερ και τα λούτιε, εν δε δούσιμ ζώτην, e che mi passo per dire che mi dice il libro che mi dà del mondo verdoi c'è studente e a tace protestoi per te treita c'è per di sette treita c'è can e lì c'è ceveria con il capo stet e se basco te ulen per te bise tua per te ritore ed è per te baratore forma te si hanno domos dosome per te miren e convintore perché te e si impara me espresse me guzim e dai lusmi zotisce a tyre që kanë dy tyre të arritë të gjojnë ato zgjedhje nevojshme për këdit vashësire të gjithëve dhe për Kristë për të se të njëri të ketë atë që nëvejtë të për të jetuar, për të studiuar, për të arritur do qëllime që ka. Pare më nëroj zotin dhe ju më shëndes të gjithëve në e kërësi. Sajron ty të kërkoj, sajron ty të fëras, për mirë pranon i osot. Të më bajan dhe pratua, dhe të gjithë dhe jeni mirë, ishë qëtë mbretëron mi disnesh. Sa gëzim që jene në Jezus, në mesme shiljall, bukur është ty të lëndoj, je Zotin. Sa gëzim që unë në ty besoj, e nuk më braktis, unë për her do të banoj, në shtëpin të mre. Bashku sa gëzim që jemi ne Jezus. Sa gëzim që jemi ne Jezus. Në mes me shiqall, bukur është ti të lëndoj, je Zoti ju. Sa gëzim që unë në ty besoj, e nuk më praktis, unë për her do të banoj, në shtëpin tënde omrej, në shtëpin tënde omrej. Një duar tërpitje për Jezusin të një shkërën të një shkërën të një shkërën. Për Jezusin të një shkërën të një shkërën. Më shkërën.